Sot për rubrikën a dini kemi zgjedhë një vend në Kosovë të cilin paktën njëherë në jetë po besoj që gjithë kosovarët e kanë parë, në veçanti ata që janë në përshkolla, në ekskurzione, a ke pa ato lista destinacionet? Po vetëm, po ndoka që e zbulove vetë. Do më thënë, kërrejt ju mundeni me ditë, por kërrejt kjo më varët prej fotografisë sa Albani ka bërë të dukshme. Ja, kjo është fotografia e parë që ne po ju mundësojme pa, dhe ndërkohë ju mundeni me telefonu në numra tanë të telefonit 038-244-408, 038-244-409, të cilët tashmë i keni edhe në ekranët tuaja, ku po ulemi e gëzonë se shumë ambjendet bukra gjithandej. A shkojmë atje? Ku e nisëm? Ose ale këto. Egzon, tash pa përmend detaje. Besoj që ke qenë në vendin cilin e kemi zgjedhë sot. Jo. S'ke qenë asë njëherë? Asë njëherë. E pëse s'ke shku në ekskurzion me shkollë? Jam shku, po s'na kanë qu. A, du më thonë në pas në gabim. Kujra është lapse. Okej. Shka me do një informacion, gjendët shumë afer Prishtinës, informacionin një parë, por jo në Prishtinë, asë në komunë të Prishtinës. Është një vend shumë i bukur. Jashtë zakonshëm. Unë për mes fotov sa e kam parë, se me kanë të regova si jam kanë asë njëherë. Për shumë i rallë. Po, shumë i rallë. Dhe nuk e di sa po ju mundësot. Edhe nuk kanë gjitha qytetet sa jam e informune. Pak të janë në disa qytetet Kosovës, njërë zbulu kove të fundit diku në Kosovë, tash se me bo me të regu ku, tani me një herë dinë se cila bëhet, për cilën bëhet fjallë. Por kjo është më madhja, më regulluara dhe më famshmja në Kosovë. A kemi ndonjë telefonat? Nuk kemi. Duhet me folë edhe matutina për këtë. Po vetëm se... Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo. Jeni drejt për drejt në radio televizionin 21 në programin për ditën varë. Kush po na telefonon? Alo, përshëndetje. Ju lutëm zëtri që t'ja ulni pak zërin televizorit, pasi që ju vije zëri me vones dhe pasaj kryot kjo vështirësia në komunikim. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jeni drejt për drejt në për ditën varë, me kë po flasim? Ju flasim nga Mitrovica, tani nuk po mëj me vërë, a mundën me shpjegu vetëm edhe pak? Okej, është një vend, shumë afër Prishtinës, por jo në komunë të Prishtinës, hajde për tregoj edhe komunën, gjendet në komunën e Lipjanit. E tregove? Jo, në komunën e Lipjanit, me një fshatë komunës Lipjanit. Është një vend i cili është zbuluar nga një bari. Aha, është më thështë shpela. Aha, cila shpel? është fjala për një shpel në komunën e Lipjanit, po prejtë vetën pak nuk këmë kujtojt. Shpela, emre i saj nuk këmë kujtojt, se kështu kam qenë ofër e kam po. është shpela, unë e di që ju e dini, po sigurisht duhet atuani emrin e plotë. Nuk pëmë kujtohat, mirë pëmë e ti se është në komunën e Lipjanit edhe është një vend që është blu prini barijot. Me që, okej, edhe si se të vojtë s'ka dertë, përshëndet shumë. Shumë falemderit, Mitrovica, falemderit shumë. Po, se i sen për emisionin edhe ju rojë shëndet e punë të mbarë. Shumë falemderit edhe që na telefonove dhe për juftoj që me na përcjellë gjdo ditë, sepse për gjdo ditë do t'kemi nga një speed për juve. Dhe të t'ju bërë qëllë, më shë t'ju t'ashtë. Shumë falemdit. A në ki bërë follow në Instagram? Po, po, ja, u bëjë se nuk po kam qëtë më në rjetë, më falë. Kruqë, ku do që t'na bësh follow, ti mishë tuaj, familjarët tuaj, dhe nëse dhe ne bëhemi 1000 këtë javë, pasaj do t'a kemi gjeri në studio. Gjithë mund këri qenë sukses, shumë dhe do t'janë mishë, më shë t'ju t'ashtë. Po besoj që zonja nga Mitrovica ju ka ndihmu shumë edhe shikuesve të tjerë, të cilët po besoj që do të zbulojnë me njerë. Edhe ti bashkë me zonjën. Sot bashkë ti me zonjën. Po dje ju ndihmojshë ti, sot për ju ndihmojshë. Jo, nësi kam ndihmu tek, a e dini se asë njerë?
Jo. Jo. Unë ja kam ndihmuar. Kemi telefonatën e radhës, se cila do të jetë telefonata, cila do të zbuloj fotografinë. Ora, përshëndetje. Përshëndetje. Jam nga komuna Lepjanët, para asaj zonës e qëti që asa o shpela akademis, ndryshe kom qenë së sëha, në rizitu. Kjo është shpela akademis. Është shpela akademis. Faleminderit shumë. Ndërkohë, me qenë nga Lipjani, do doja të dija pak informacione për gadimin për juve, sepse pas pak do ta kemi edhe zëvendës drejtorin në shpellën e gadimës, si do të jap detaje, por kur të vinë mysafirët e ju, a i rekomandoni me i dërgu të shpella gadimës me pak të mrekullit natyrës atje? Po, gjithsesi. Dhe cilat janë përshtypjet e mysafirëve tuaj? Shumë të mirë. Përshtypjet janë të mira. Për ndryshe, ekziston qysh në motin, sepse tregoj e vaja dhe da një bariu. Unë jam brej fshatit Krojmer, komuna Lipjanit, për ndryshë jam i drejtë Karameta, dhe qësë se shkojme, punojmë në njësin ambjentit, kështu shkojmë shpesh, sepse jam e pas ke edhe për detyrë me shkue, me mbrojtë dhe me promovu. Normal. I ndërru, më falenderit shumë për telefonatën dhe sot kishëm dy telefonata fitues, apo ato që zbuluan edhe fotografinë, ishte zonja nga Mitrovica, cilës nuk ju kujtua gadimja, këtë halë kam e dhënë shpesher nuk më kujtua në emrat, kështu që të dytja që luan. Po zakonisht, kur përmendët shpela, gjithmonë jemi të fiksunet të shpela gadimës. Tash është edhe një listog. Si... Zotri, falenderit shumë. Ka vëse, kalemi mirë. Gjithat mirë.